shpia vëllai dhe kam një di dhoma, e shpia vjetër sipër. Banesa këtu është shkatru? Banesa shkatru, lokali shkatru. Banesa lokali. Që do bëhat të këtë banesa? Të thonë mi prish, do shemen ku di. Të shikoj njëroni? Po heqim materialet, kosht mujtët, me marrato materialet e veta. Ka që t'je me është materialet? Po, e kanë thënë se të heqin e të i preshin. Për na quna kanë qunë shëngjin, hë për hë, nuk e t'jim se qa të bëhatën. Këtë bëhatë flakët? Të shpres me fjalët e shtetit e me këto thonë se po tani ku e dim ne tani vetë Zoti, Zoti në qiell e shteti në tokë thonë një fjalë. Ti nga ikën kalon në situatë të vështirë. Tepër situatë vështirë, tepër stres. Tepër stres më shumë kalam atje nuk marrin guxim me mu afru pallatit jo me hy. Nuk e di tani vetëm shohim ç'a do bëhet. Thanë se do prishet jetë tani po heqim materialet ka çudi tan ditën e tan natën tu e heq. Tu jesh boll me frikë. Se mos bëti shenjën e diçka. Tu e që më shumë të prish me pajtë më mjetë të punona, punona që janë materialit mira më mjetë. Të një vetëm shpezet të zotje të shteti për në bon, për në bon, për në dhe në shpezet në i gjatë.